Vetëm 43 persona në botë kanë grupin e gjakut Rezus nul ose invalid, një tip gjaku që është I ngjashëm me grupin e gjakut 0 negativ. Këtë lloj tipi gjaku e ka 1 në 160 milion persona, ose 43 në total në të gjithë botën. Ky grup gjaku u gjet në vitin 1961 tek një aborigjen australian dhe është shkak I një alternimi genetik që bën që antigenet që përdoren për të klasifikuar grupet e gjakut të mos shfaqen apo të kapen dhe gjaku ka 61 të tilla. Individët me këtë karakteristik kanë ngjashmëri me grupin 0 negativ, janë të dydhurues universal, por mund të marrin gjak vetëm nga persona me grupin e tyre të gjakut. Laboratori ndërkombëtar I referimit të grupeve të gjakut në lokalitetin britanik të Filtonit ruan të dhënat e këtij grupi të reduktuar gjaku për të garantuar që asnjë nga këta antar, nëse ka nevojë për këtë grup gjaku, të mos mbes pa të. Kjo iniciativë ka edhe vështirësitë e saj pasi personat me këtë lloj gjaku jetojnë në vende të largëta, si Japonia, Brazili, Irlanda apo Shqipëria, gjë që e vështirëson dërgimin e një sasie gjaku nëse kërkohet me urgjencë.